konstatuan në mënyrë të qartë, të plot disa gjëra të thjeshta të cilat shkojnë drejt asaj që është lëvizja për të arritur të bashkimi. E para, një proces i njëanshëm i filluar dhe që ka çoroditur në fakt strukturat e Partisë Demokratike nuk të çon në bashkim. E ky është konstatimi i parë. Konstatimi i dytë i thënë në mënyrë shumë i zdërmuese, nuk do t'ju shpjegoj dhe nuk do t'ju jap asnjë shpjegim rreth numrave, por në shumë i zdërmuese, të cilët ofruan si zgjidhje në të mirë të demokratëve, në të mirë të bashkimit, jo thjesht të bashkimit të demokratëve, brenda shtëpisë tyre, po me iden për të qenë edhe për te shtëpisë tyre, një bashkimi i cili do duhet të realizohet në bazë të një procesi organizimi të përbashkët, ku e gjitha ndarësia të mos të përfshihet dhe të mos ketë përjashtime, ku dhe votimi e i riorganizimit filloi nga qeliza që është seksioni, e pastaj tek grup seksioni, e pastaj tek degët, me qëllimin e mirë, që ajo që quhet strukturë e Partisë Demokratike të jetë integre, e plot, e plot. Dhe kjo besoj u tha në shumicë dërmuese disa herë nga deputetët, të cilët me ndjesin më të lartë, me ndjenin më të lartë të përgjegjësisë, e ofruan këtë si një zgjidhje. A pati zgjidhje? Ta them në një fund. Pothuajse të gjithë deputetët dhanë zgjidhje që synonin pikërisht këtë gjë. Në fund, unë ju ofrova deputetëve dhe kështu e lam në një farë mënyre që nesër secili deputet pas kësaj mbledhje të gjatë të mund të stipuloj, të shkruaj, të propozoj në mënyrë të shtjelluse, po themi propozimin e vet. Kishte një propozim i cili është, po themi, u pranua si ishte i shtjelluar i qartë, propozimi i Zotit Lefter Gështenja, i cili e të shkruar e kishte dhe e sqaroi, me pak fjalisht kjo që unë të thash, pra një konstatim i njanshmërisë së procesit që po bëhet deri tani, stopimi i tij, rifillimi i një procesi të përbashkët me garanci. Me garanci. I cilat janë këto garanci? Antarësi e certifikuar, madje edhe antarësi e cila do duhet pasuruar me simpatizantë tanë nga shtresa tona ideologjike, për ndjekurit, ishpronarët, biznesi vogël e tjerë, e duke krijuar pikërisht këtë bazë vërtet të gjerë dhe solide, nga aty të fillojë pastaj procesi i riorganizimit nga poshtë lart. Dhe kjo të marrë kohën e duhur, sepse u tha dhe diçka tjetër me thënë të drejtën, dhe duhet ta them, proceset të nxituara, jo, sepse proceset të nxituara kjo parti ka bërë dikur dhe në paci si ka përfunduar, procese të cilat jo vetëm në aspektin institucional, por dhe t'japi sinjalet forta të bashkimit atje poshtë tek njerëzit tanë, të cilët do 7 muaj, dhe dini fare mirë cili ka qenë shkaku, i ka këtyr furizi njëri tjetit. E kemi detyrim në deputetët, përfaqësuesit, për faktin edhe se po pranojmë se jemi institucioni cili është i votuar, jo vetëm nga antarësia, por edhe nga më gjërë se sa antarësia, që të operohet në këtë mënyrë. Është një propozim, i mirë besoj, i ndarë, i bashkëndarë nga shumica dhe muse, gjithsesi, do të jemi dhe gjën tjetër, se cili nga deputetët do duhet këtë të drejtën, ta konsultoj, të ofroj, ta pasuroj, të japë sugjerime, e lam me propozimi ishte im të lëmë për nesër, sepse edhe koha do duhet të paktën për propozimin do duhet të ecim, dhe më sandaj, në një moment të dytë, për sëri për mbledhje tjetër të grupit parlamentar të konkludojmë. Pra kjo ishte, paka shumë ajo se çfarë ishte grupi parlamentar. Okej, është drejt. Grupi parlamentar është institucioni si një organ kolegjal. Unë po ju them gjën tjetër, se nuk do doja që sot pati propozimin aty në fakt që të mund të hidhin që sot në vot. Nuk do doja të bëja këtë, me thonë drejtën. E dini pse? Sepse dua të tregoj që edhe sikur një hapësire vogël, minimaliste e brisht të jetë, do duhet ta eksploroj. Sepse çështja pastaj e votës, ju e kuptoni fare mirë, është një çështje e cila çon një pikë parikthim. Dhe këtë shërbim të keq nuk dua t'ja bëj kur asnjëherë demokratëve. Deri në momentin e pajtimit. Zoti, po pra këto janë propozime pikërisht për pati propozim. 1 minutë lutem, sepse unë do të dëgjoj gjithë, do ta them pa merak. Don, 10
Faleminderit që ju keni pritur, po pati edhe modalitete për një kongres bashkimi, pajtimi, ti quajmë si të duam, po prandaj kjo ishte zgjidhja finale sotme që gjithsesi të ofroi pikërisht atë se çfarë është propozimi i vet. Dy pika janë ato të cilat urrahan dhe u konverguan prapë. E para, ç'është bërë deri tani është në mënyrë është një anshëm dhe është i padobishëm. Është i padobishëm për vetë Partinë Demokratike, është i padobishëm edhe për projeksionin e përballjes së zgjedhjeve vitin e ardhshëm. Dhe e dyta që është më e rëndësishme, një proces i përbashkët, i certifikuar me garanci zgjedhjesh që fillojnë nga baza dhe shkojnë lart. Kishte një shqetësim nga deputetët. Përveç procesit zgjedhjeve, që ju duhet anulloni përjashtimet, vezullimet e deputetëve dhe të rishni pa dinë nga aprilit. Ju do rritni të ha? Atëherë, kjo ishte njëra prej propozimeve. E kuptoni se kush e ka bërë, në fakt. Kuptoni diçka te kjo çfarë unë ju them. Po të keni edhe pak durim ta kuptoni. Propozimi i shumicës së deputetëve ishte që ajo që quhet baza e demokratëve, do të thotë nga seksioni, nga grup seksioni, nga dega, dhe që përbën masën më të madhe, po themi të strukturës Partisë Demokratike, ajo do duhet të jetë e garantuar. Ajo do duhet të jetë e para. T'ja bëjmë shërbimin. Pati dhe propozime të tjera për nivelet lartë, po për këtë, për të mos hequr kurreshtin, dhe për t'i dhënë edhe të drejtën deputetëve që t'i formulojnë në mënyrë të qartë dhe për të mos parë një autorësi se mund të krijojnë keq kuptime, ma kuptoni këtë, më mirë kuptoni, t'ja lëmë të nesërmes që të ketë edhe propozime të tilla, do të themi të nivelit të lartë. Do të rishin nga apelimin që keni bërë në IBE. Ja, ja, them. Kanë qenë këtu apo jo? Para dy javësh? Ditën kur u dha vendimi, për cilin ju i keni parë dhe i keni dëgjuar konsideratat e mie, jo prej politikani, por prej juristi, që ishte një vendim i marrë në mënyrë të palishme, me shkelje ligjore, një vendim i marrë në konflikt interesi të vetë deklaruar nga vetë gjyqtari, këtu isha, jo më largë se sa 20 minuta nga kur juve media e deklarohet se çfarë vendimi ishte, dhe deklarova që do të bëj ankimin. Dhe ankimi, unë besoj që është një e drejtë, jo vetëm me individi, po është një e drejtë kushtetuese, dhe në analizë të fundit, unë besoj që ankimi është një mjetë i cili nuk bën gjë tjetër veçse e çon dhe e zgjidh çështjet në gjykatë. Bashkë me fakt që ju parti, jo parti, të lutem. Dhe unë besoj që një parti e cila ka qenë qeverisë, synon qeverisë, e cila qëndron tek vlerat më të mëdha kushtetuese, njëra prej cilave është respektimi i ligjshmërisë, kurse si nuk mund t'i japë shërbim njerëzve të thotë të mos respektojmë gjykatat. Respektojmë gjykatat, do të përsërisë sot, nesër, pas nesër atë që u thash atë ditë. Kur të flasin gjykatat, me vendin të formës prerë, unë dhe gjithë të tjerët do të heshtim. Do t'ja lini sa liberi. Deri në atë moment, kemi të gjithë hapsirën tonë për të eksploruar të gjitha mundësit për të bashkuar demokratët, për të bërë më të mdhenjë se sa që janë, dhe për të qenë dinjitos në zgjedhjet që vijnë. E kemi në dorë. Vajtja në gjykatë, që është një drejtë e cilën e kam ushtruar, nuk prekludon, nuk kufizon, eksplorimin dhe të gjitha këtyre mundësive për të gjetur bashkimin. Gjejmë bashkimin e këtu. S'ka më nevojë për gjykatë. Ja ka që thjesht është. Është një problem në PD. Tani unë po flas, ju sqarova edhe një herë që ajo se çfarë është më i rëndësishëm, Holta, çfarë është më i rëndësishëm është halli atyre demokratëve, jo halli deputetëve. Është problemet që ata kanë dhe krijuar. E kuptoni vetë se nga kush? Pse të mos e bëjmë shërbimin atyre të parvene dhe të mos shohim vetëm këto probleme tona të vogla këtu në grupin parlamentar? Jo, të tregojmë ne njërën, parët, ne, deputetët, që po e kemi sinqerisht shërbimin ndaj atyre, sepse kjo është Partia Demokratike. E më pas gjejmë të gjitha zgjidhjet. Një bashkim me Sali Berishën apo pas Sali Berishën? Urdhra? Një bashkim me Sali Berishën antar në grupin parlamentar apo pas? Jo, unë kam sqaruar këtë gjë dhe është fare e qartë. Sa herë që të më pyesni, unë do t'ua them. Me që më pyesni, po a them përsëri. Grupi parlamentar është grupi parlamentar i cili është regjistruar, siç e dini fare mirë juve, në Kuvendin e Republikës, pa Sali Berishën antar të tij. Arsyet i dini fare mirë, arsyet i dini fare mirë, janë të qarta për këdo, sa herë të pyesni, do t'ua them. Nuk është ideja këtu se që bëhet me fatin e individi. Tu është ideja se që farë bëhet me fatin e demokratëve të Partisë Demokratike. Për këtë
kam përshtypjen gjithsecili nga ne do duhet bëj atë që ka detyrim. Ti jap zgjidhje atij problemi që është krijuar në bazë. Si jep zgjidhja? Me vot, thot dikush. Me vot. Po si bëhet kjo vot? Duke bërë një proces ku të gjithë t'jenë bashkë, të mos ketë përjashtime, të mos jetë një anshëm, fitoft me i miri, dhe ajo është Partia Demokratike. Ju deklaruat, më falë, ju deklaruat se për të bashkuar demokratët duhet hidhet në votë. Për zotin Berisha, që është e zotin Berisha, më 9 shtator nuk është hedhur në votë. Përse nuk një, nuk ndiqet i njëjti standard, hidhen në vot edhe në vendin e deputetëve. Ta japë vetë sërimin. Madje këtu ka nisur një komiteti i Partisë Demokratike. Tu jap sërimin. Tu jap sërimin se e kuptova, ërma, e kuptova. Ta kisha mbaruar pyetjen. Po mbaroja, dakord. Sepse çështja e zotit Berisha, ju e dini shumë mirë që ka sjellë përçarje në bazë dhe kjo e tregoi kuvendin 11 vjetorit, por edhe zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit. Sidomos edhe bashkia Shkodrës ku ju ishit i deleguar. Ju jeni gati siç kërkoni që të hidhet në votë çështja e zgjedhjes së seksioneve drejtuesve të degëve, edhe çështja e zotit Berisha, duke referuar vendimit të zotit Basha individual të 9 shtator. Vendimi i zotit Basha ka qenë vendimi i kryetarit të partisë, i kryetarit të partisë që sa kujtohet partinë. Okej, nëse do ta bëjmë debat atë, mund të dëgjova dhe të kuptoj. Vendimi ishte vendimi kryetarit partisë. Vendimi kryetarit partisë, në fakt kryetarit partisë të sapo zgjedhur me votë, një antar, një votë e mbani mend këtë gjë. Pra me votë është marr edhe ai vendim. Dhe tashmë tu ju a them ti apo edhe një herë tjetër gjën, kjo parti ka lindur si një parti e cila ka ca vlera në statutin e saj. Një nga vlerat u e dini fare mirë. Marrdhëniet strategjike me aleatët tanë amerikanë. Dhe e kemi pasur ne gjithmonë vlerësimin më të madh për aleatët tanë, kemi mbajtur qëndrimin e për personat në gratë, apo jo? Kur ka qenë nga pala tjetër, e kemi mbajtur qëndrimin. Të njëjtin qëndrim do të mbajmë edhe për këdo tjetër, qoftë edhe neve nëse na bie kjo gjendje. Kështu pra që kjo është një çështje, unë besoj e te i kaluar. Pyetja nuk është fati një njeriu, fati politik një njeriu, por është fati i të gjithë atyre demokratëve, për më tepër është fati i të gjithë atyre shqiptarëve, të cilët kanë dje, pardje, kohë më parë, kur ishin qeverisë, na besuan, po dhe tani e shohin si shpresën e vetme Partinë Demokratike, të bashkuar, të fort, si pas vlerave euro-atlantike. Do besoj që këtë nuk ka demokrat që nuk e pranon. Kështu që besoj je i kënaqur nga zgjidhja. Në pas kur juve këtu në qendër jeni të darë. Tari përsëris edhe një herë, e di kërkojnë demokratët në bazë si bashkim, kërkojnë një gjë fare të thjeshtë. Një proces, votimi. Kemi thënë votimi apo jo? Jemi dakord, voto. E dyta, që ky proces votimi të jetë përbashkues duhet procesi të jetë i drejtë. Si është i drejtë? Baza e gjithë demokratët të jenë aty të certifikuar të mos ketë përjashtime. Këto kërkua sot nga shumica dërmuese e grupit e para. E dyta, mundësisht antarësia të pasurohet në ata të cilët na kanë mbështetur ne, jo antar. Së treti, procesi i votimit, i zgjedhjes, i reorganizimit, quani si të doni, të filloj nga baza, nga celula. Ne celul kemi atë që quhet seksion. Të gjithë antarët e seksionit të marrin pjesë, të njoftohen, të jetë i garantuar, të mos jetë i njanshëm, nga seksioni në grup seksion, në kryesi edhe dega. Ky është bashkimi se si arrihet. Unë nuk di mënyrë tjetër alkimike. Me thonë të drejtën, kjo është e vetmja. Okej, e fundit që të besoj. Komiteti deputetëve kërkojnë përjashtimin e zotit Berisha apo rikthimin e zotit Berisha në grup? S'të kuptova. Shumica e deputetëve kërkojnë përjashtimin e zotit Berisha, pastaj do të jetë përjashtuar apo të rikthehet në grup. Unë besoj që kjo është një çështje e qartë. Është e qartë për të gjithë deputetët. Meraku i vetëm i shumicës dërmuese, ma kuptoni këtë, mësoj që jam i qartë kësa e them, i shumicës dërmuese të deputetëve është bashkimi i të gjithë demokratëve në bazë. Çështja tjetër, siç e dini, unë besoj që e kanë bërë deputetët e kanë thënë kom parë qëndrimin e tyre për atë se që kanë ndodhur 9 shtator apo edhe më vonë. Besoj që është i qartë. Është i qartë. Më pak, me cilat e kuptoj. Ju po vini kushte, ndërkohë Berisha. Çfarë po bëni?
po vendosni kushte. Ai e ka nisur një proces votimi, ka organizuar një kuvënd, të cilin e ka njohur gjykata, ndërkohë ka fituar pak një bashkim në 6 mars. Ka gjithë këto element. Ndërkohë nga ana tjetër kemi dorëshën e kryetarit Basha, nga ana tjetër ju që vendosni kushte për një proces i cili thoni, nuk besoj që kjo është në grupin parlamentar. Ndërkohë nga sot Berisha dhe mbështetësit e tij nuk ju njohin më si kryetar grupi, me cilët antar do të flisni grupin nesër. Okej, dëgjoj. Këtë historinë e mosnjohjes unë do doja që të mos e thoshte goja e Sali Berishës. Qoftë edhe për faktin, nëse ka sinqeritet në atë bashkim apo jo. Nëse ka thënë ka marrë përgjegjësitë e veta, pak interes ka për mua në fakt. Me thënë të drejtën, qoftë edhe për faktin tjetër, sepse nuk është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Këtu jemi të qartë tek kjo. Po ndërkohë ju pranuan. Të lutem se të kuptova. Po e kuptova. Jo nuk e kam pranuar në grup sepse dua sqaroj edhe një herë. Ka ka ardhur, siç u thash, mbledhjen e parë, siç u them sot, do ta them edhe nëse kur të doni ju, vjen në mënyrë jo zyrtare. Vjen. Hap derën. Dhe unë kam thënë që në momentin e parë që nuk jam për të mbyllur dyert, me thënë drejtën. Ama për të eksploruar ato të cilat janë rrugët e zgjidhjes, nuk vendos kushte. Që të bëjmë marrveshjen e fjalës. Ti thuash demokratëve që procesi një anshëm që po zhvillon, nuk e di si të thotë një emër, po themi, është i padobishëm për ta, besoj që ky nuk është kusht. Përkundrazi. Ti thuash demokratëve që do duhet të bashkohemi, po jo me fjalë të bukura në eter dhe me retorik për t'ua thënë gazetarëve, po për të qenë e ndjerë dhe për të shkuar deri në fund, duhet bërë në këtë mënyrë, pra, një proces i përbashkët, i përbashkët me ata. Jo i përbashkët, i përbashkët nga ata, dhe ata e njohin njëri tjetrin. Një proces i cili të zgjedh nga baza pa përjashtime, kush do të kandidoj, let kandidoj. Let kandidoj, fitoft më i miri. Një proces transparent, i garantuar, këtë duan demokratët. Po bën këtë, absolutisht dalin më të fortë, si është më të bashkuar, ka dhe gjithë qka tjetëre. Më ta, apër. Kush i ka përjashtuar në fakt demokratët, mos bëjmë pjesë okay, e fundit, procesit e njësër, tatem, po, ja tatem, pasi Zotë Berisha thotë po, ja që procesi ka qeni hapër për gjithë. Ok, tani, unë nuk dua të bëj komentuesin e askujt tjetër. Mos më dëgjoni as mua në fakt në këtë konstatim. Shumica dërmuese e deputetëve sot kishin pikërisht ngritën këtë shqetësim. Procesi në fakt është përjashtues, në shumicën e tyre nuk kanë marrë pjesë as 15 as 20% e demokratëve që njohin njëri tjetrin. Në pjesë tjetër janë bërë edhe në tavolinë fatkeqësisht. E pra, deputetët e kanë mirësin dhe kanë aftësin për të kuptuar që gjithçka që ka ndodhur deri tani, ka qenë e një anshme, ka qenë jo transparente, e ngutshme, përjashtuese, këtë thanë deputetët. Nuk e thash unë, e thanë deputetët. Po certifikim okay. Të antarësisë, pse keni dyshime se listat po manipulohen? Jo, certifikim do të thotë që kushdo që ka dëshirë nga të gjithë ata që janë kandidat të jetë i qartë dhe të jetë i bindur që po, kjo është antarësia me të cilën do futem në garë, dhe jo vetëm kaq, certifikim do të thotë gjën tjetër, se mund të ketë edhe të tjerë, dhe unë besoj që ka edhe të tjerë, njerëz të cilët duan të kontribuojnë te Partia Demokratike, të antarësohen, të pasurohen me ato shtresat të cilat ideologjikisht janë afër Partisë Demokratike, pse tuan mbyllin derën e? Se të mos e hapim derën e? E pra, ky është certifikimi, që vazhdon pastaj edhe me garancinë. Kështu pra,